Edhe në sektorin e naftës, situata ishte shumë herë më e rëndë. Nevoja për prodhim të pakufizuar, uria shtetërore e një industrie të ngritur mbi sasitë e arit të zi që dilte nga nën toka, e bënte edhe më ulërit se kërkesën ndaj punonjësve dhe specialistëve të sektorit. Ishte frika në kulm, do më thënë frika nga dënimet, gjithmonë. Ishim të, unë e them një fjalë, kemi qenë të tërë me litarin varur, dhe kuj do t'i ule litare për ta kapur, e vendosin të tjerët. Se po t'ishte për ne geologët, të tërë geologët pa përjashtim, kanë pas rezultate negative, puse, edhe pozitive dhe negative. Del kampioni nga thellësia 4115 metrë, dhe unë e kisha për detyrë të vija në pusë dhe të kontrolloja kampionin çfarë kishte sjell. Bashkë me një geokimist dhe e pam bitumin, se si thoshe do të naftë asaj. Ndërkohë, çudia, do më thë ndodhi, në vjen pali miska nga mrapa. Pas kësaj mbledhje, ishte një ditë feste në Martanesh, feste në cilën do merte pjesë edhe Ramizalia. Diku afër mëngjezit, në ora 3 mëngjezit, në digjen sala e kompresorve të një gjinzone. Kjo u quajt një sabotim. Kur më mori kryeministri diku në ora 7 pa në qerek e mëngjezit, unë isha akoma aty në sektor, tha të rinat e dojgje salën, e dojgje të salën e kompresorve. Unë i thash, jo, na, nuk u dojgje salën e kompresorve, na e dojgje në salën e kompresorve. A i tha, ku shua dojgje? I thash, ata që përpiqen të mos jemu drejtor këtu. Mbylli telefonin me nevriklëk. Nuk mendoja, s'ka menduar kur që në Burqiz mund të kishte punar miqësor. U arrestuan 18 veta atë ditë. Na këta pasaj mbajtën 5 veta, përfundimisht u dënuan 4 veta. Me afat gjatë u dënuan 2 veta. Dhe nuk u dënuan për kompresorët, po u dënuan se kishi sharë vagonët e uzizë dinamë. I kisha sharë dhe u ata të në çdo mbledhje. Ta ndalim pusin, tha që të marim naftën. I thash, nuk ndalet kë pus për të marë naftën, sepse po ndalim këtë, do pengojmë pusë dhe tjerë. Se nga thellësia e këtia, do kapim naftën, duhet kapim edhe ujnë. Edhe të vendosim ku do japim pusë dhe tjerë. Ja japim pusit cakran e 20 atë detyrë. Cakran e 20. Sa po kishte filluar cakran e 20? Edhe unë i them, cakra 20 është në kulm, pra që të arrin uj, do një shumë kohë dhe na pengon me vite, dhe mëse zgjasnin në ato pusë, na pengon me vite. Jo, jo, thot, e bëjmë atë punë. U i thash, është gabim, pusin nuk duhet ndalur, cakra 17 duhet vazhdoj, të kapim ujnë se zbën. Eci cakra 20, çuditërisht, mori kampion, 8 metra kampion, i them nuk duhet thelluar. Mirë, thot ai, mos e zgjat, vendosi që pusi të ndërpritet dhe detyrat të jepen pusit cakra 20. Erdhën dy instruktorë, njëri hidrogeolog, jo specialist geolog, po hidrogeolog, ndërsa tjetri geofizik, janë nga ata që bëjnë matjet elektrike. Ata ngulin këmbë dhe nga zyra kanë marrë në telefon, nga zyra ku isha dhe unë, kanë marrë në telefon direkt pali miskë. Edhe i kanë thënë, pusi ka naftë dhe mund t'i vëmë një prishje, të ndajmë cakrën 12 më vete, cakrën 20 më vete. Unë ku në shtohë dhe i thash, po bëni gabim, ju s'pysni mua që po merre me këtë punë, po pysni njerës që se kanë lidhje fare. Dhe aty filloj debati. Situata sot duket surreale teksa përpiqesh të kuptosh se si një produkt natyror mund të shfrytëzohet nëpërmjet direktivës dhe planeve partiake. Mirpo ky është realitet i jetuar dhe ata që e tregojnë sot e kanë të vështirë të përshkruajnë ndjesitë atërshme. Na njoftojnë që bëuni gati se do iknin në Tiranë. Te ministria na hipin makinë dhe para kryeministrisë. Atje ata nga porta kryesore, na kontrolluan, kështu ishin emrat të tëra. Dinim që hym në kryeministri, po se ku unë gjitëm lartë për shkallë, ato oficerët me ato kostume, kështu me ratë,
Edhe na futën në një derë, ishte një oficer, një derë madhe kështu. Hymë brënda, ishte ajo sala që shofim në televizor e kryeministrisë. Unë isha i çakorduar, do më thënë, edhe shumë me emocione dhe me frikë, troqë mua beti. Zura vënd i pesti ose i gjashti këtea, do më thënë, në kra. Ishte Adil, këtu Adil Çarçani dhe me radhë. Nërsa këtea ishin tërë ministri, drejtori institutit, zvëndës ministra, drejtori ndërmarjes që bënde qpimin. Erri me Meqeu dhe me atët qeverisë. Dhe me thotë, ha, kush me ndonë se pusi duhet ndërpritet, se është në naftë, qohet i pari, e hapa të prerit. Dhe ku thotë kjo këtu që ka naftë pusi? Jo, e thotë, e nuk thotë kjo. Kjo është një prerit kohë, e tha, tregon, tha, kështu formën dhe këto. Po, ku e di ti, thaj që, shumë thjeshtë fare, ku e di ti, thaj që pusi ka naftë? Unë kam parë kampionin, po pse ti e ustaj, ti e specialisti kam, jo, e taj si jam specialist, i ke dhe, e përzuri, i ku i pare, shumë thjesht. Tjetër, qohet di dydi, nëse pyesti nga je, prezentoj dhe vajti adi, me një diagram dhe aji. Qarë shkoj dhe diagram, e bëni vetë ju këtë tha, po e registroni, jo, i taj, ne registrojmë dhe pastaj e kopjojmë dhe paraqit. Po ku thot kjo këtu që është naftë? Jo, nuk thot kjo këtu nafta, po nafta, kavanado dhe nikel, nafta. Edhe themi që vetëm me naftën lidhen këto, nuk lidhen me gjithë tjetër. Do më thënë edhe ti, po unë e kam parë në shlam, e ke parë naftën, e kam parë në shlam, tha aji. A mirë, ikë edhe ti, ikë edhe aji. Dhe thot, kush është kundra kësaj? Thot Gjaferi, ministri, qohë Gjergji, qohë mund, edhe ishte lezeqme, ajo se u përpoqja që ti bia gjatë, ku vete dhe aji, këteja, në basë ati e dola, atë, mi disë Prokopit edhe me Mehmetit, edhe i spegoj. Thash, po e nisë nga vanadi dhe nikel, edhe trupi njeriut ka vanadi dhe nikel, dhe grumbullohet, kur shkatrohet ajo për të kryuar nafta, si të tuash, mbetet pasurohet me vanadi dhe nikel, po është me bitumin, nuk është me naftë, dhe i e spegoj. Aty filloj të dridhej Prokop Mura, se këshu ishte shumë nevrastenik, edhe filloj debati me Mehmetin, Mehmeti nxirte, shikonte që unë kërkoja letër, dhe se gjeja, unë hapi sirtarin, nxori letrën, lapsin e nxori, dhe unë bëja vizatime, që bëja bukur e mirë ato, edhe ja spegoja. Më kam bajtur një 20 minuta gjysmore, dhe në fund bërtet thretë. Pse s'thua dhe që pas kemi hazine në atjene? Unë nuk e dje që ishte fjallë hazine, po e mendova që ishte puna thesarit. E po i them unë, është atje, duhet thellohet posi se këtu nuk është nafta, është bitumi. Edhe ja spegova, u mbyllë mbledhja, u quan të tërë, më përqafuan, sepse shpëtuan nga insikleti jashtëzakonshëm. Se çfar ka nën toka jonë? Mund të hamëndësohet prej njerëzve të thjeshtë. Specialistët e fushës e din mirë dhe o vjen keq madje, por nuk pyeten, sepse do t'jepni ndihmë të vyer. Pretendohet që Shqipëria ka edhe uranium, pra lëndë radioaktive. Për shumë në zonë e Sarandës, në bogazë të Sarandës, janë bërë kërkime nga gjeologjia për atje ka mineral fosforite, po dhe pretendohet edhe për uran. Kemi krom, që kemi zënë vëndin e tret në bot, jo për numër popullësia apo për si përfajtë teritori, po vëndin e tret në bot si shifër absolute prodhimi të mineralit të kromi. Të njëtë gjë mund të temë për bakrin, mund të temë për rekur nikelin, nuk shfrytëzojmë momentalisht, ose shfrytëzojmë shumë pak, dhe atë pak që shfrytëzojmë, nuk e përpunojmë tu, po e shojmë në Kosovë, se u zina 12, u zina kobalt. Unë, kër i shpjegoj studentëve pasurit mineralit shfrytëzuar në Shqipëri, i jap një shifër 500 kg arë kemi nxjerr para 90-s. Jo, ajo është një shifër, sepse ishte ajo i thot juve, ishte sekret shtetëror, dhe nuk të regoj, pra gjithë minerat e bakrit në Shqipëri janë të bashkëshoqëruese me argjend dhe arë. Shifra reale nuk dihet. Pakënaqësia është e madhe tek ta shkencëtar shqiptar, sidomos pas viteve 90-et deri më sot, për mënyrën se si u zhvillua kjo industri, për të cilën shumë humbën edhe jetën.
Para viteve 80, mund them me garanci, minierat shfrytëzoheshin me standarde, frytëzoheshin, pra dëgjoj mendimi inxhinierotehnik. Kur filloi kriza, mas shkullis me kinu 78-80, e mrava, edhe ai regjim, ju thashte, më përpara, nuk pjuste aq më për mendimin tekniko-inxhinierik, por numëron dhe vetë vagona që delin, sepse ekonomia e vëndi kështë vajtë atje ku s'bande më. Kështu që shfrytëzoheshin, pastaj mbas 90-s as bëhet fjalë. Megjithatë, nuk mund të barazojmë të gjitha, sepse ne kemi konceptin më shumë që çfarë është kjo mall turk që s'bën. Për mua, nëse ka një koncesion që është frytëzuar me një kokir lëk minerali bakrit, ky koncesion është ai që e kanë pas kryesisht turqit. Dhe turqit mbas 90-s, se qëllimi kush është? Që ne mos lëmë asnjë gram mineral poshtë. Kështu që turqit tani e kanë shfrytëzuar mineralin e bakrit me dhoma dhe kolona, dhe çfarë bënë tani? Dhoma dhe kolona është që jemi ne në këtë dhomë, muri ndarës është kolon, mbajtëse, para syve sigurie, dhoma tjetër prapë është marrë minerali, është lënë kolona për kase, e kështu me radhë. Ata tani çfarë bënë? Për të mos ta lënë atë kolonën e mineralit poshtë, e mbushnin këtë dhomën me beton të varfër, për të krijuar siguri dhe e merrnin atë kolonën ndërmjet. Pra, përfundimisht nuk lihet asnjë gram mineral në tokë. Kështu që nuk mund të flasim me terma absolut as për para 90-s, as për pas 90-s. Ishin ndarë detyrat. Detyra ime ishte të ruaja shfrytëzimin efektiv të vendburimit për sot edhe për të ardhmen. Kjo ishte detyra ime si kryeqelok. Kryeinxhinieri anën teknike e me radhë. Drejtori, që do më thënë, arriti deri aty sa të vinte natën fshehur, se ne caktonim sa duhet marrë nga se cili nga puset. Brënda disa normave që se nështë të diqka, po të merje sa të doje, vinte uj me njëherë, mbytej pulsi edhe nuk thehej më mbrapsh. Do më thënë, e humbisje naftën. Kështu që ishte përgjegjësi të përcaktoje nivele të tilla marrje që ruhej ecuria, vazhdimësia. Drejtori i zënë ngusht, vinte natën fshehur, hapte saracineskat e puseve për të rritur sasinë e naftës, pa na thënë ne. Dhe unë shikoja evidencat në mëngjes, kur shikoja çfarë ndodhi, si ndodhi, edhe një herë, dy herë, u them punëtorëve që çfarë ndodhi, mbani përgjegjësi që do më thënë si ndodhë, si ka ndodhë, se nuk kemi ndodhë përgjegje. Mos e zgjate ruajtën dhe kapën drejtorin që e bënte ai këtë punë. Kjo u quajt armiqësore. Unë kisha detyrë si titullar të realizoja planin. Po s'më linte teknika, nuk më linin inxhinierët. Ai ishte inxhinier për vete. Po ishte në atë detyrë që do të realizonte planin. Unë kam pasur përballë, siç kemi bashkë, Koçë Theodosit. Do më thënë kur në thoshte, në lutej, në hap një rrugë të nxjerrim naftë se e kemi thikën në fytë, se e kemi, do më thënë, me Koçë Theodosit. Unë kam pasur dhe në lutej që të hap një rrugë, do më thënë, të toleronim. Në 86-ën, 87-ën, Ramiz Alia i mbytur, sepse iku ekonomia kokë poshtë, shkon tek Instituti Studimeve Ekonomike edhe merr pjesë në mbledhjen e aktivit. Dhe për fat keq, raporti i atyre nuk merrej me problemet ekonomike, po sa raporte, sa studime janë bërë, u mbyll plani studimeve. Dhe Ramizi thoshte, ore, po nes, nuk janë studimet qëllimin vetvete. Na thoni çfarë rrugë do ndjekim ose s'ka, çfarë do ndjek ekonomia. Se a mbante njeriu të merrej me këtë punë. Kam mbledhur pedagog të universitetit, fakultetet ekonomik. Më thoni si do ta kalojmë këtë situatë. Asnjëri zguxonte. Ne tani mbas 90-s jemi munduar të përshtatemi globalizmit, që do të thotë jemi përshtatur edhe reformimit të sistemit arsimor, duke kaluar nga sistemi i arsimit para 90-s që ishte për shkak të Fakultetit Gjeologjisë dhe Minerave me sistemin 5 vjet inxhinieria, 4 vjet e gjysmë dhe gjysë viti përgatitje dhe diplome,
kemi kaluar në sistemin e Bolonjës. Pra ne tani ofrojmë 5 diploma bachelor, respektivisht pra inxhinierie gjeologjike, inxhinierie buriominerare, inxhinierie naftës dhe gazit, inxhinierie geoinformatike dhe inxhinierie geomjedisit. Ofrojmë gjithashtu 8 mastera shkencor dhe 9 mastera profesional. Ne çpuam pusim më thellë Ardenicën 18 në Ardenicë 6780 metra. Nuk bënim dot matje. Edhe thoshim të marim kompanit italiane të huaja të vinë të bëjnë matje dhe të interpretimi dhe të na thonë çfarë bëhet. Jo se shkelet kushtetuta. Ne i konsiderojmë Nopça Novaku e shumë geolog të tjerë, shumë të zotë, do më thënë Koka, Zuberin e tjerë. Asnjëri nuk zbuloi vendburim. Edhe thoshte po. Ne, se mund të përmendim Shpiragun tani, ne geologët shqiptarë, nga viti 61 që ikën rusët, me rusët u zbulua vetëm 542 në qershor të vitit 1957, po në kryesinë e Beqir Alis dhe përmenda. Dhe grupi ishte rusë dhe shqiptar, po me kryesinë e tia. U zbulua 542 dhe ikën ata në 61, 150 veta. Mbas asaj, nga 61 dhe deri në 83, do themi, u zbulua vendburimi i fundit. Ne, geologë shqiptar, zbuluam 15-16 vendburime, nafte dhe gazi, dhe gaz të pastër, disa vendburime. Shiko, ka një gjë. Mund të punojnë të huajt, sa të duan. Geologjia e Shqipërisë është si gjuha e nënës. Do më thënë, sa e njohim ne, nuk mund të njohin ata që vinë. Është pak e vështirë ta përcaktosh 100%, po. A ishte nuk kishte kohë të merri me spostime gotinë, sa i donë në atë kohë këto që ju thash. Kromi, bakri, nafta, këllun që mirën, të gjitha. Në më nuk ishte kohë të merri me këtë punë. Por, se çfarë ju lini në kokë, shtetit e sotëm, që edhe mund të asposton dhe këtë, këtë do ishte një gabim i madhë. Në 2001, kompania amerikane Occidental Petroleum shpon pusin Shpiragu 1. Unë duke qenë në fakultet në atë kohë, në 2010 dole në pension, më vinte çdo muaj revista AAPG, revista amerikane e shoqatës geologëve të naftës dhe shof shumë zbulime në shumë vende. E para Shqipëria, pusi Shpiragu 1, 1000 barela në ditë do të thotë 160 metër kub naftë. Nga resupet, ku është kjo naftë nga doli, kanë për të vuajtur, janë tonat, ja kanë, e kanë këshu para kohë, do më thënë, rezultatin, po të ishte se do ishim kohën para atia, do ishim 7 pashtën dhe sot, po se ne kemi qpuar në tërë Shqipërin pusë, në të tërë Shqipërin. Kudo ka shënja, po kjo nuk do të thotë, po s'ke burimi industrial, do më të shfrizosh, të avësh në pun, të ashesësh, apo të apërpunosh, nuk këta thonë, është marë naftë, sepse është deklaruar, të ndërkomtarisht, është marë naftë që në vitin 2001, revista. Sot jemi në 2022, është janë 21 vjetë, janë bërë vrima dynjaja, sepse ata nuk din të qpojnë. Jo se s'din të qpojnë, ata janë mësuar në kek, është shumëzuar gjithë shka me zere sikur se ekziston naftë afare. Ka një problem, sot, po të shikosh, zhvillim industrisë vendit tonë, pas në dhjetës, po thuj se gjitha dekët industrisë janë pezaluar. Vetëm dy drejtime ka vazhduar. Industria minerare, minerat ka vazhduar dhe industria naftës. Kjo ka bërë që të kemi një ardhje studentëve, sepse është garantuar punësimi tyre. Po vitet e fundit që ne kemi ndjekur punësimin e studentëve, që kanë bërë fakultetin gjeologji, po thuaj se gati afër 100% që janë të punësuar, si në sistemin mineral dhe në sistemin e naftës. Disa mentalitete sa e kohë vazhdojnë dhe sot. Të e shikojmë në statusin naftarit. Pra i vetmi institucion në industrinë naftës që është persekutuar, që është janë pushkatuar, janë bërgose përsu ka qëtë institutën naftës dhe i gazë.
Tani shikojmë që këta nuk përfitojnë nga statusi naftarit. Kjo është për ta vë keq. Duke mbyllur institucionet shkencore, politikat do bënde me nafte si deshte qefit. Kështu që duke që kokë shkencore, atëherë nuk kishte me një argumentim shkencor për ato që do bëheshin industrinë naftës. Kjo ishte një nga syve kryesore që u mbyll dhe institutin naftës e gazit. Ata që e njohin në tokën tonë më mirë se sa shtëpinë e tyre, janë pesimist për ato që festohen, madje në mënyrë të përsëritur si zbulime të mëdha në territorin shqiptar. Të evidentohen pasurit, është Shqipëria, është nga banka botërore, nuk është e kanë gjerun, është vëndi i dytë në Europë për pasurit për frymë, është vëndi i 100 e ca për varfërin. Do më thënë, kjo që të regon, ka një shkëputjet madhe, populli është inteligent, populli është inteligent, është i gatshëm të punojë. Ikën të rinjtë dhe skeçip nuk i mban dot. Enver Hoxha e mbajti me dhunë. Edhe tha, po e hapa kufirin, ikën të tërë, sepse dije që bota është më e pasur. Mençuria e shqiptarëve është dalluar gjatë tërë kësaj periudhe. Por shkolla ka ca kritere, ka motiv studenti. Unë kam ardhur, a them me sinqeritet, kam ardhur në shkollë, sepse e bija asaj marinze me qisme, unë sa një karkalec, i bija me qisme 25, këmba ime një qepirok, dhe m'ngelisha në baltë edhe shëndrohesha në majmun për të ecur, do më thëmë për dalë më ta në baltës, se e rikhte qingulli traktorit. Edhe erdha në shkollë sepse inxhinieri më thoshte nga zyra do vesh te filan pus, edhe nisesha 5 nga Kuçova dhe kthehesha 6 në darkë i vdekur. Gjithë brezi im ose brezi me mason, ata e ndinë shqetësimin. E ndinë shqetësimin dy drejtime kryesore. E para njerë që vendbërimet aktuale të naftës janë drejt përfundimit, po të shikojmë të ne fluide që dalin nga vendbërimet të naftës, mizotron ujë shtresor dhe pak naftë, edhe kërkimet e vazhduara këto 30 vjetë të fundit nuk ka dhe rezultat pozitiv. Shpresojmë që në zonë Shperakut marim rezultat pozitiv, po akoma nuk ka përfunduar rezultatet e kërkimit. Gjithmonë është në procesin e kërkimit. Tani pa shpot një pusëri në pjesën me veriore, për të përcaktuar se si që ndonë problemi shtratit naftës e gazë. Nuk ka da marë nafte, ka vetëm shtratime, branda një zone tektonike të caktuar. Si që është pranë shtratimi, mund të jetë shtratimi i Shperakut, që nuk është një, për janë disa shtratime, që do të gjithë të shtratimi me i përshtatësën për të shkuar. Ndërtese i ka kaluar 80 vite jetë, për mes ndryshime është të shumëta. Është më duket se ka gjetur qetësinë edhe pas tronditjes së madhe që pësoi gjatë tërmetit të vitit 2019. Megjithatë, diçka është e sigurt që do të ketë një tjetër ndryshim, këtë herë për mirë. Kemi një detyrë projektimi, një detyrë projektimi të realizuar për nga Universiteti Politeknik për rehabilitimin e të gjithë ambienteve të fakultetit të gjeologjisë minerave, të cilët tashmë studentët mësojnë në disa ambiente të cilët nuk janë më të përshtatshme. Domethënë, si nga ana e sigurisë, ashtu edhe nga pikpamja e infrastrukturës, mbështetëse dhe e ambienteve të cilët ata përdorin. Universiteti Politeknik të Tiranës ju rikthye përdorimi i këtij objekti ndërtesës dhe i gjithë territorit përreth. Njëkohësisht ju dha edhe një ndërtesë tjetër, 4 kaçe, që është mbrapa, e ndërtuar në vitin 56, e cila përdori pjesërisht edhe për shkollën e magjistraturës. Dhe kishim për detyrë që objekti historik, pra që është ish ose objekti i projektuar nga Vale, do të restaurohet dhe do të riformulohi nga ana e brëndshme e hapsirave. Detyra e projektimit, krahas rehabilitimit objektit vjetër dhe rekonstruksionit objektit 4 kaç, pra që përmenda më herët, parashikon edhe një muze të gjeologjisë minerave. Njëkohësisht dhe krijimin e një qendre kërkimore ose biblioteke, cili i mungon fakultetit, dhe një sallë të madhe me 200 vende
cila do ishte ajo salla e aula manja që i thënë. Pjesa më mirë e objektit ndërtohet nën tokë, duke shfrytzuar diferencën e kuotave. Dhe ajo se çfarë do të ishte çfarë është biblioteka pra, e cila do dhe dritë natyrale, është vetëm element që del mbi sipërfaqen e tokës. Edhe pamja e re do të ketë një lidhje organike me mjedisin përreth. Si të donte të ruante trashëgimin e atij që e projektoi, por edhe të sankciononte pronësinë e njerëzve që studiuan nën tokën shqiptare. Projekti që ka të bëjë me restaurimin ka kaluar në Ministrinë e Kulturës dhe projekti është i miratuar dhe në KKT, pra në organin më të lartë. Kështu që tashmë ngelet vetëm çështja e tenderimit pra nga Universiteti Politeknik. Projekti për ndërhyrje në Fakultetin e Gjeologjisë Minerare në fakt ka një nisje pak më të hershme. Realizohet një projekt në dikur në vitin 2010 për hatër të kushteve që kishte. Por për çështjet e fondeve nuk arriti të realizojë asnjëherë. Ndërkohë që mbas tërmetit, i cili krijoi probleme të thella prandaj objektit, probleme statike, ishin dy ministri të cilat ishin më të interesuarat dhe kujdesen për realizimin e këtij projekti. Ministria e Energjetikës dhe Infrastrukturës, për të vazhduar dhe me Ministrinë e Kulturës, e cila ka dhe detyrimin për të ruajtjen e monumenteve, do realizohet me faza. Pak a shumë faza e parë është objekti historik, i cili është edhe në rrezik, ka dhe probleme statike, ku mundëson, realizimin me faza mundëson edhe, edhe mësimdhënien në objektin tjetër, për të vazhduar pastaj fazën e dytë me objektin 4-katësh dhe muzeun e ri. Filma për nën tokën dhe nxjerrjen mbi tokë të pasurive të paçmuara të Shqipërisë, zorse do të bëhen më. Të tjera ngjarje dhe të tjerë protagonistë kanë zënë vend në ekranet shqiptare. Megjithatë, ndërtesa e Cesare Vales do të qëndrojë aty si për të dëshmuar historinë e madhe të këtij sektori.